Bokseri ynë nga Zhegra Gjilani Tarzan Rustemi të shtunën ka fituar titullin e kampionit në VBU. Rustemi në duelin e tij të 7 në karrierë përball me rumunin me shumë përvojë Vasile Dragomir. Ndryshe nga Rustemi që kishte vetëm 6 meqe të zhvilluara në profesionalizëm dhe ky ishte vetëm dueli i tij i parë i vlefshëm për një titull, rumuni Dragomir kishte bagazh shumë të madh me 37 meqe, prej të cilave 21 fitore. Mirë po, statistikat nuk i kryen pun rumunit në përballjen e zhvilluar në Baden-Württemberg të Gjermanisë, ku Erzen Rustemi ia shkaktoi humbjen e 16 në karrierë. Ky ishte titulli më i vlefshëm në karrierën e Erzen Rustemit. Versioni VBU është federat në vete duke konkuruar me federata tjera botërore si WBF, GBU e të tjera, që në të ardhmen synojnë të jenë si federata kryesore botërore. Ky titull do t'i shërbej Erzen Rustemit të shtoj përvojën e tij dhe të ndjej ethet e titullit të parë në karrierë, që në vazhdim do të shërbej për të syduar titull të tjerë. Shumë i rëndësishëm, nuk mujta me bëhat deshe që ka unë dëshirova me bëhat,